Përshëndetje dhe mirëseardhje në emisionin Parrotlla. Sot i ftuar është Alfred Cako, Botus, shkrimtar dhe politikan. Mirëseardhje Alfred. Faleminderit për ftesën. Ë, uh, shtesa ka qenë në kuadrin e panairit të librit që u zhvillua javën e kaluar në Prishtinë. Unë do të doja domethën fillimisht flisja pak për librin, meqense ju jeni edhe shkrimtar dhe botues, publicist mbi të gjitha dhe ë uh, pjesën e politikës do ta lija për në fund. Uh, në pjesën e panajrit librit, Helga Secrets vjen me disa butimet të reja. Ju jeni non-fiction. Uh, Qëfar do të thotë non-fiction, kresisht? Do të thotë që ne kemi marë uh, përsi për që të mos botojmë letërsi artistike, pra fiction, por uh, jemi përshëndruar në fushat të ndryshme të non-fiction, 100% ke fushat të non-fictionit, ku bëjnë në pjesë zhanëre të ndryshme, si që uh, janë okulti, kujtimet e ndryshmet, e personaliteteve e, të mëdha dha botërore, konspiracioni, libra të tjerë të ndryshmë si Mein Kampfi, me cilën apëm dhe debatët më dhaja vitin e kaluar. Mm -hmm. e, pra te që nga dygjon, qëfar është Mein Kampfi? Mën kampi nuk është siel prej shpisë si me botuza përshka të nëjë dashurirë ose nëjë pasioni që ne kemi për Hitlerin. Kur flasim po, është, është siel në Shqipë? është Gjithon? siel, po është siel në Shqipë, përshka se është më mirë kur ledzusi i një të dy anë të medaljes dhe ato që thonë të tjerët për Hitlerin dhe ato që thotë i të lerën për të tjerët. Pavarësi se i të lerën është mundu. Uh, frika dhe fobia që kanë shfaqur qarqet të ndryshme në Tiran për botimin e këti libri dhe mbas uh, 70 vjetës pasi regjimi Hitlerit uh, urzua me forcë uh, nga leanca e madhe, uh, të që ky liber akoma nuk është mundur ideologikisht dhe ka nevoj që të mundet ideologikisht dhe që të mosket fobi për botimin e ti në Shqipë. Si është pritur në Kosovë me shqitjet? Si keni bërë në rendë një prit shmërit pozitive, apo si është një rrimi në Normale, kjo të regon që në shqoqërin shqiptare si në Kosovë dhe në Shqipëri, në politikën, në Tiranë, nuk u ka prirje për të kryuar shoqatat ndryshme, naziskin ose gjerat të këtila fenomene cilat ndodhin në vendet ndryshme të... Si dhe në vendet Gjermanofolse? Dhe në Gjermani, se. ku Mein Kampf ishë kategorikisht të botohet, përshka këse eksiston një lej ose më mirë të themi një e, blokim e, prej Ministrisë Finansave, i cili ishë fituar e drejta mbi lejnë e lej në këti libri, është fituar me gjyqin e Nuremberg, në basë luftës, së dytë botërore, pre shtetit të Bavaris, i cilja ka kaluar këto Ministrisë të Finansave, për 70 vjetës, sepse ka liqë ndërkomtarë që në bas 70 vjetës, e, prona intelektuale, bet pronë publike, nuk është me ati që e ka pasur. Hitleri që e ka pasur të pronë intelektuale e, vdish dhe me gjyshet e Nuremberg dhe kjo ishte arsua Pse u luftua shpja botu se Elga Sikrec, përshkak se u botua libri pa lejnë e Ministrisë Finansëve të Bavaris, e cila, si që thash, e ka e gëzon këtë lejë për të mos dënë lejë dhe nuk i ka dënë këto gjëgjit ditë as kujtë lejën që ja ka kërkuar për të botuar. Jo, unë e kam botuar pa lejë. Si që është botuar në gjithë botë. Në të gjitha gjithë të botës është botuar pa lejë. Qëfar arsëtimi është kjo? është botuar në gjithë botën të abotojmë dhe pa lejë? Po, Unë mora rrisje personale, vetëm për uh, të sjedhë një të mirë publike, sepse kjo është një mirë publike. Njoja e këti diktatori uh, live, ashtu si që e paracit vetë vetën të gjallë, para lezuzve me mendimet e veta, mendoj që është rruga me mirë për ta të njojë, tërse shdo libër tjetër që shkryet nga kundështarë e ti. Ok. Cilat jenë botrimet më të reja të Helga Sigrets, me cilat ju keni ardhën parë në ajerin e Kosovës? Po, si me libra tronditës me diamantet që ne përpishëm i t'i gjejmë në skutat e historisë, kam sjellë së fundi e, dy, bot, dy volumet e parat të librit e, Perl të t'a qoja kujtime dhe Kazanovës, e, i cili ka dhe dy volumet të tjera, më mm -hmm. mbrapat cilat ne i kemi bërgati për t'i botuar, e, mendoj që është një libri rallë për të cilin Balzaku thoshtë që në qofë se nuk lezon Kazanovën, nuk mund të pretendosh që një shëqëri në përëndimit, jep një shekull historit gati një shekull të Evropës përëndimore, është një udhëtari mas, me që si shtot vetë, në basë moshës 20 vjetë kër filloj të udhëtonte, që u poqë si burë, po të pjestosh të distansat që kam përshkruar me vitet e jetës, me 54 vjetë, se këtë konstatime ka bërë kurisht e 74 vjetë, i bje që ka mundëtuar qdo ditë të të rreth 30 km, që në atë kohë, në vitët 1750 bëhet fjallë dhe në fund të shekullit, e, kam, do me, edhe sot është e vështirë që një një me makina të bëj, vetëm një shofer mund të që punon shofer, në thime të gjata mund të bëj distancët të tila, e, të regon në cilat kanë qenë paka shumë e, rendi shoqëror në qytetet në ndryshme shtete që kanë qenë në atë kohë në të gjithë Evropën, përshkruan në shambullë Venecia, nëse Parisin, në asaj kohë, janë penat rralla ato që kanë ditur të përshkruan si që përshkruan Kazanova, Në fakt, Kazanova për publiko njëhet si Kazanova, si dashnori i përherëshëm. Po, ajo është... Tani, juve me këtë vëllimet, vë më thëmë përshilë një Kazanovën si udhëtar, si njohës, si strukturave shëqërore, apo edhe si dashnorë? Edhe si gruarë, naturisht, a ju e tregon vetën në të gjitha mardhenet e tia, naturisht është një gjeni, është një gjeni, është filozofë, në volumin e tretë tashi që do botohet këto ditë të regon mardhenet e ti me filozofët e mëdhenj të asakohet me Volterin, Dalamberin, bisedat e tyre të gjata, debatet e tyre, esejstike për qashtit e ndryshme, me të cilët ka diferencë përshka këse Kazanova ishte dhe i masoni niveleve të larta, në volumin e dytë që unë e kam paracitur të tashi, a i fletë disa faqe për momentin kërë rekrutua si mason në Lyonë, dhe jep mësime shumë të vlefshme në lidhje me masonerin, qarë është masoneria, qarë mësohet brenda në lojët e masoneris, ju jep këshilë, si do fëmive të aristokratve që duke këshilluar që është mirë që fëmijët e tyre të, të, të bëhet mason, i e pëkshila papës, sepse eh, Kazanova ki studuar për prift, edhe në moshën 19 vjetë që u largua përshka këtë prireve të tindaj grave dhe E roba ndalon Nuk i binte shumë mirë, dhe më të në vazhdo në për ishtër Ka qenë edhe një mjek shumë i mirë, mm -hmm. ka qenë edhe shkenë starë, ma dhe madje, mund tjetë nga njerëzit e parë, që ka nëzitur prodhimin në e balonave, për që njerëzit të dhëtonin me balona, dhe i pëlqente shumë fluturimi në ajer. Ka bërë një ratisje spektakolare i burgosur në Pjombi, që është e burgu mitë mërshmë në Venecia, me që ati pre plumbi të trash, për të... Për nga e vjen, pjombi. Për të, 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 të shkaktuar temperaturat e jashme në dhomat edhe për të torturuar të purgosurit brenda. Aratisja ti nuk është kuptuar për 20 vitë se si mundi të aratiseshe. Aratisja e konti Monte Krisos është një gjikapsh për balë aratises që ka bërë Kazanova, ma dhe ka bërë dy dyherë dy tentativa për të aratisur. Herën e parë dështoj për, për pako gjerë, dhe erë në dytë arritja doli me sukses dhe pas 20 vjetësh u rikëthyë nga Evropa që e pranuan inkuzicioni e fali në lidhje me aratisin që kishtë bërë, falje ishte për të mësuar kishin kërshëri si aritis, si aratis, sepse ishin bledhur të gjithë ekspertët dhe këtatë të cirkut që mund të bim fluturimet të ndryshme gjatash, 7, 6, 7 në ajer nga distancat gjatë, 6-7 katet lartan në Burgun Pjombi, kjo arriti të aratis është e palen asin qarqaf ose në i mjetë varës. Palen gjurëm. gjurëm edhe ishte enik me madhe aratis e ti. Cilë në ka përshkruar me usi të shumë të në vdish në bohemi në Qeki, pra një masonit të shuar Qek, beqar, si biblioteki, i familjes këti kontit bohemi anë Qek, aty ra në një mërzit të madhe, sepse dhe mosha nuk e leon të të vazhdojnë të me aventurat, dhe ishte pikër ishtë kjo mërzi që e detyrojt të shkruan të kujtimet, të cilat me të vërtet janë një gjëvajr i rallë dhe nuk duhet të mungojnë në librin, në etajerin e gjdo intelektuali të vanit. Kam botuar Kam buto, jo, nuk është tjesh për reklamës, shë vërtet. Jo, jo, nuk uptimin, nuk e thash për reklame, thash për pjesën e Kazanovës, duke ledzuar gjithë aventurat e ti, mos, e, mos të shtinë në tentacion ti të provosh ato aventurat. Jo, ato janë janë në njare tipike, nuk janë, nuk është janë të përgjithme. Ato kanë lidhje me generalitetin e Kazanovës. Këshu që nuk besoj, libri nuk ka absolutisht përdorimin e fjallëve të papërstachme për në familje, Libri madhje mund të ledzohet me zëtë lartë edhe në, në pranit antarve të tjertë familjes. Gjithë shka nuk paracitet me gjuhën vulgare, për shambull të nobelizve të shuar në këtë furë, si Miller, për shambull i cili në ditë të qeta në klishi që ka marrë dhe shmim, është me të vërtet një libri ndyrë, është botuar dhe këtu në Kosovë, në kuptimin e jargonit, kurse ke libri Kazanovës nuk gjenë absolutisht asë një fjallë të paishme, gjithë shka thuet në mënyrë alegorike, në mënyrë shumë të këndshme dhe shumë të përtypshme. Të le të kuptoj shtetë. po, dhe jam i sigur të që kur lezon volumën e parë me zipret të marrës të dytin, unë që kam redaktuar volumin e tretë dhe që kam shpërndar volumet e tjera, për shkak se e kam lezuar shpet e në anglisht, në përkthimin e dy përkëthysve shumë të mirë, Nikola Langore ka përkëthyre dy volumët e parat, dy volumet e dyta do t'i shikoj autori se janë surprizës kur ti botoj të shi. Me, me zi pres që të marrë në dorë volumin e 4 dhe t'a lezoj t'a shioj në Shqip, se është me të vërtet një, një liber, një, një gjëvajrë është një... Më the t'a shioj në Shqip, uh, me qënëse jemi të pjesë e libra dhe, sa mirë për këthehet në Shqip? Ose sa mirë Shqip e rohet? Pjotje e sakt, uh, ka përkësime cilësore, ka shpi botuset, të cilat e, e, i kushtojnë rëndësi redaktimit, sepse një redaktor i mirë nuk lejon një... Përta bëjtë për, për, për të kyri e Fredi, sepse unë preferoj të aletëzën në gjuhën në originale një liber. Êshtë pyrtje shumë e sa. Pas e që përkësime të më lënë shumë të, të zhgënyër. Në, në gjuhën e përdorur, në fjalorin e përdorur, dhe ashme më tepër për të idiomat e përdorur. Ka rënë po të logaritër si në mesatare, po të themi nivelli përkësimit në krasime, nivelli në përkësimit të viteve të komunizmit, përshkak se atëre ishin një grupi vogë, ka patur qitërlojnë norme, po ishin profesionistë dhe kontroloheshin nga shteti, po varëse libra që përzgjitheshin në Shqipërinë komunistë, ishin libra e, jo gjithmonë librat të përzgjedhur dhe të mirë, po ishin më te për ideologjik ose librat të fokus të vjetë. Robert Zhvarë që ka perfekcionuar Zvajku në atë pikë, do më thënë që s'ka një rritë të brezit tonë Shqipëri që nuk e ka ledzuar dhe dëshuruar ka ka Shqip, Zvajku. Ka për të shqipë Zvajku, kështu duhet të jetë një shqipërimi mirë. Unë mendoj që Kazanovën për shumë dhe e kam, kam bërë të flasë shqipë me dy volumet dhe para, ë përkthejt fjallë për fjallë, fjal, ose ka shumë përkthysh që përkthejnë me Google, E, në përmjet internetit dhe pasaj ju në bëjnë një regullim të vogël të fjallive, po përseria dele gjymtuar e sakatuar, ajo nuk mund në në vericë, të shuhet përkëthim, është një tishka në se të përkëthesh me Google. E, por, e, ditë them taj që ata që janë përkëthys të mirë, Shqipërus të mirë, të zotë, edhe të rinjë, që kanë dalë të ashtë, janë në të vërtet të rinjë nivelli shumë të lartë. Ka do më të më përkëthys të janë të një mirë. Po, e para njërë duhet të jesh gjuhën njohës gjurën, edhe gjurën e cila den? për këthejmë, po, si do të ndaj, që të dishtë të japërsh në Shqipë, të vëzhë vete në rolin e ledzusit Shqiptar, se për këthu pasi e për këthejmë njërë të gjithë librin, duhet të riredaktoj njërë vetë, dhe pasaj të redaktoj një shpje mirë botuse, dhe të korektoj për gabimet të ndryshme gjusora, që vepra të dale përsosur. E dyta është të mos përkthej thjesht për para. Që të të ketë mendin të përkthej sa më shumë faqe sepse vin moment përkthimi unë e kam provuar vetë përkthimi të lodh dhe vin momente kur i cakton vetë se do përkthej pesë faqe dhe kur vetëm faqen e tretë ose të katërt të vjen gjumë ose i lodhur nëse përkthen me normë natyrisht përkthimi do bjerë si cilësi dhe po të shikosh në një vepër që ka ulë ngritjen nivelin e përkthimit kjo vjen pikërisht për këtë shkak se përpjesën e lodhjes mirë po përkthen me normë edhe do të e, e kam më shumë synon nga të andurë. Po në fundë fundit, atë taj që punojnë vetëm me përkëthimin me, me ato para jetojnë, duhet me u kuptu dhe kjo pjesë. Jo, ja, e kanë si punë të dytë shumë Nuk e kanë punë pun të parë, e kanë si part-time. Punojnë për 4-5 orë në kohën e lirë, plus që kanë edhe i punë tjetër, po ka dhe të tilë që jetojnë me këtë, këtë punë dhe nuk është se kanë të ardhurat keqe. Në më dhe një përkëthysi mirë, që i përkushtojt vetëm përkëthimit, vërtet mund të mos pasurohet, por mund të jetoj gogja mirë dhe është një personi pavarur në organizimin e ditës ditë punës, sepse nuk ka njëri në koka, për këthejmë vetë në mënyrë të lirë në shpi, dhe është mund të da konsideroj një punë komode sot në këtë papunësi të lartë që eksiston për shumë intelektual. Përveç është një sjelë një drita që u sjelë njërzve të vendit tëndë për të marë drit nga botimet e uaja. Unë kam botuar dhe libra të tjerë në më fikshë këtë kohë, kam përkëthyrë një monografi për Putinin, A është monografia e parë në Shqipë me sa dy unë. Një pyqje dhe shatë të si i përzjedhë materialet që i botan, i përzjedhë në bas interesit kolektiv, apo në bas të asaj se si e cënë trendi jashtë? Të, të duja bashkë. Ka libra për shambull që kanë janë të nevojshëm për një shtres të vogullë të elitës edhe në këtë, ra, në këtë rast nuk nisem nga pikpamja komerciale, do më dhe që qarë do fitoj, por thjesht, ja për përshambullun po, po përkthej dhe po doa të botoj një libër shumë të mirë, filozofik të shekullit kaluar, ndo është ta mi mirë, Jos Spenglerit, Rënja Perëndimit, rëndimit, filozofi madh Gjerman i kos midis 2 luftra botërora, i cili është një libër voluminos, se di që nuk do këtë shqitjet më dhaja, sepse di njërëzit Se, se cilët janë të prirur dhe nga kjo libër. Do të dalë me umbje, por është një libër që elita duhet ta ketë në Gjohën Shqipe, në raftet e bibliotekës. është një libër rrëth 1200 faqe në original, që mund të dalë edhe 1500 ose 1600 faqe, pra tre volume, edhe për nërë sakrifice madhe që mbjetoj me kushtet e tregu, sepse shpja i me botu se asë njerë nuk është marrë me të tjera, të ketë marrë të ardhur nga budgeti, nga ministrit, të bitë tekste shkollore, Unë e vetë komunikim që kam është komunikimi me lezusin, është të tregu. Ju thash që kam botuar një liber për Putinin, i cili tregon në shkruar nga një penën nga ishë ambasadori britanik në e, Rusi, i cili ka marrë nusen ruse, dhe e, si të thuash është një simbios në qëndrimet e ti, nga njëra anë, qëndrimi për popullin rusë, përshkak se grueve vetë, nëna e fëmive dhe vetë është rusë, dhe nga nga tjetër shpjegimi i një i një politikani, do të thoja, e, e përdore fjallën diktator? Jo, autokrat, se nuk mund të qua diktator, autokrat, e, i cili e, e stabilizoj politikën ruse, e, zona tonë në Balkani e shumë e lidur me rusinë, dhe unë mendoj si do mos Kosova, e, pjesa e Shqipërisë dhe Riut, pra Kosova që ka vojtur nga politikat shovinistet slavëve, Duhet jetë interesuar që të alëzoj këtë librin libri e Putinit sepse aty ka shumë ide të identiteti për politikën e ashme, qëfar me ndonë në, në perspektivë që duhet të bëjë rusia dhe sidomos politologët. Shkruje se i fletë si, si ambasador, sidomos si diplomat, apo fletë si një person që ka pasur njohje direkte me Putin? Po, aji në parajshidje në jetës Putinit ju referohet shumë bibliografisë pra veprave të ndryshme që kanë thënë edhe të tjerët, jo vetëm që arthot aji, po e ati si diplomat dhe ambasador atje, është diska më tepër, por aji nuk parashit mardhenet e tia me Putinin, shumë rallë i përmend ato, më tepër të regon do më thënë vetëm e dokumentat, se shfar ka thënë, shfar fjalime kam bajtur, për jetën e ti private, që kanë thënë të tjerët për te, që kanë, janë të lidhur me njojë private të Putinit, Pra, a i nuk meret me thashe theme, por gjithë shka e ka organizuar në bëj bazën e, e dokumentacionit. është një libër me të vërtet shumë interesant që para qit, e paraqit Putinin jo me u as me dashuri, por një Putin të vërtet real, ashtu shtu si shë e mendon autorit dhe si shë mendoj dhe unë që është shumë mafër Putinit të vërtet. Kam botuar një libër tjetër e, për sëri që qëtë Gladio. Shë një libër voluminos, shë botuar nga një u lutur. Gladio, si gladiotarë? Po, nga shpata e gladiatorve, ah, okay. që është... Gladio që shërbimi sekreti NATO-s në kone luftës sëftot, është të quajtur, dhe të regon saj fort ka që në kylloj shërbimi në destabilizimin në shtetëve të ndryshme të përëndimit, kur vinin për shambull forcat e majta në pushtet, si ndërynin që të ndalon një loj lidhje ose një loj afrimiteti me blokun tjetër nga ana e lindjes, një shërbim jashtë zakonisht i sofistikuar. Për dhata, cilat vite flet ky libër po, në kontekstin okay. okay. e pjesën e komunizmit kur ishte ndërmjet Nga vitit, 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 nga është zviceran, por i ka qef të loj temat shërbimet sekreta. Në pikrish atë që këtë dhe qef edhe ti që po, i qef pikrishnë po, për t'i po, votuar. Po, është me të vërtet të trondit, të regon ato në gjarët e ndryshme në Turqi, rekrutimin e akqas që, që si papën, qaloj lidhjesh si ka që në underground, si ka që në historia e vërtet, Shme... Po këto bazohen në dokumenta, apo thjesht si dhe të folura në po, për... Po dushim nga apja arqivave, ka apur arqivat dhe ka studuar arqivat që ka botuar të libër para pakosh. Dhe është një liber bashkor, është me të vërtet shumë interesant dhe të qudit që, që ne kemi jetuar në atë koj, kemi digjuar shumë gjera dhe nuk në shkonë në ndërmend që ata që mendonim që duhet mbronin atë kraun në ndë, ata i destabilizonin me një arsyet tjetër që kanë lidi gjithmonë një, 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 një prapaske. E, është me të rëptet edhe një libër shumë i bukur. Dhe, kam botuar gjithashtu Nikola Tesla, ja kam ofruar rinis shqiptare, Nikola Tesla është biografia e pare këti gjeniu të mas të gjenjeris elektrike, pa dushim që është gjeniu mi masit gjitha korave, edhe në kohët e sot në atë... Shpikës kush... elektricitetit. Po, ka shumë... A i shenë adha dritë. Po, ka shumë patenta, a i ka shpiku rrymën alternative, rrymën vazhduar ishte shpiku nga një kompani tjetër në atë kohë, por Tesla i groposi ata për shkak se gjenialiteti ti ishte ishte më afër realitetit dhe sjelljes. Mos ka edhe si këtu diçka konspirative ndonjë teori brenda Teslas? Tesla, jo, Tesla ka vdekur në mes luftës së dytë botërore. Mendohet që mund të jetë elmuar për shkak se Tesla krijoi kompaninë General Electric. Ëh mm -hmm. dhe së bashku me Edisonin, por u nda pasaj dhe u mor kryesisht me zbulime ushtarake. Shumë shpikjet e ndryshme, hidrocentralin e parë, lambën, i ka bërë Tesla, nuk i ka bërë Edisoni, por me qënë Edisoni ishte presidenti kompanisë, Normalisht i mbetën e të... Morën e Edisonit, ka bërë hidrocentralin e parë në botë që është hidrocentralin një agarës që ka shqyzuar energjinë në ujvarës në një agarës, unë e kam parë atje me sytim në kufirin Amerikës me Kanadan, shtetin e New Yorkut, është me të vërtet një mrekulli që të bërë para një qindet të manit se si edhe Gjeni ka realizuar një gjithë të tilë. Ka shpiket të ndryshme, patentat të ndryshme pa fund, vdish në varfëri, mendojt që edhe shpiket të tila si celulari, ose berja ushtarit pa dukshëm në luft, në vërmjet një aparati që ndryshon të frekuence në vibrimit, vibrimit. sepse zhdo trup, zhdo materi ka vibrimin e vetë dhe syri ka një loj brezi frekuencash që She arin të ka kap dhe më lartë të se më posh nuk e shikon do të dhe të ashtë i po përpishen që ta zbatojnë në programin e Tesla. Tesla është përpjekur që të shfrytëzojë energjin e organeve që që është rjeti energjitik që mbulon tokën, pra energji fri, pa ndotje, në përmjet një aparatit shumë të vogël, mund të prodosh energji alternative që e vendos në balkon, sa një kutikë për pusësh. Në përmjet të rrimave në elektromagnetike. Lë në ndaluar, sepse ata që zotërojnë sot burimet tjera energjitike, si që shumyri ose nafta, ose energjia nukleare duen që të pasurohen dhe shpikjet e teslës në të konservuara dhe të rezervuara. Për një, për një të ardhë me të ardhë. Edhe, edhe, edhe celularin, komunikimin në përmjet balve në distancë, wireless, janë të gjitha shpikjet e Nikola Teslës. Rinia shqiptare dhe këtu në Kosovë duhet a studiojt teslën, sepse a i ka qenë njëri që shritur shumë afrë trojeve të tue, këtu në Dardani. Kam një foto që ka dalë me kostum shqiptarë, në një vend sot që lutjen thot kurani buk e bënim në gjuhën shqipe dhe kjo tregon që ai mund të ketë dhëra një nga nga shqiptarët nga shqiptarët ë dhe e kanë botuar për shkak se rinia duhet të frymëzohet nga njerëz të tillë të studioj fizikën dhe gjenialiteti është i lidhur vetëm me punën dhe me pak talent 1% që ja ta e zoti ashtu siç ka qenë në testes, ndoshta disa përqindje më shumë në testes. Pra e kam dhenë sepse jam braktisur këto shkollat profesionale, inxinjerit dhe është një gabimi math, një i math, që dhe në Shqipëri dhe këtu në Kosovë, që ja kemi lejuar vetës të bëjmë, ndoshta ajo që qëhet know-how, pra unë di se si të bëjmë një punë, këtu mungon dhe... Shkolla teknike. Po, dhe avantajë i krasuar që kemi ne si fuqi punëtore me lirë, se sa puna në përëndim, këtu mungon për shkak se ne nuk kemi një uri për të bërë punëra ndryshme në, në, në që kanë lidhje me shkencën elektrike ose mekanike, për shkak se duan të hapin një industri mekanike për të prodhuar makina, këtu nuk ka punëtorë dhe çfarë avantazhi do ketë ai investitori u? Ka të bëj për... ky vizion që po... sa pa po ma shpjegon tani edhe me pjesën politike ku ti e përfshir. Po patjetër, fër... edhe politika ka fajin e saj në këtë drejtim që nuk e ka zhitur arsimin profesional dhe si të mos arsimin e lartë profesional. Në të herë, po kalim të politika, po lëm pak librin më njanë. Alfred Sako, antar i kryesisë së FRD-s. Qëfar është FRD-ja? Frymare demokratike, është një parti që u kryua para një viti në Shqipëri, besoj që edhe këtu në Kosovë njifet si forës politike e re, por shumë dinamike, shumë energjike, dhe që ka një... E, në Kosovë, rol... për opinionin e përgjithë shumë fakt, fërë dhe e njifet si partia e kryojnë nga Bamir Topi, nga ishë presidenti Shqipëris Bëmir po, Topi. Në fakt, e, nuk ka qenë Bamir Topi. I vetëmi, jo, sigurisht. Jo, nuk ka qenë Bamir Topi që, që jo, kryoj, jo, Bamir, Bamir Topi ka ardhur më vonë. Dhe ne kemi pranuar të binde në partijë dhe ma dhe e zjodhëm dhe kryetartë të përkoshëm, kryesia që egziston të partia, është kryuar nga një grup një smëtash, ku përfshirëshin që ishim më shuar Gazmen Doketa, filmtari par, Aleksandr Bibera, i dyti, unë kam qënë filmtari tret, Alfred Sarko, edhe një grup personalitetesht të tjera, intelektual, dhe politik. Ne tret parët kishim qënë dhe deputet më përpara, unë i balit komtar dhe ata të partiz demokratike, dhe në kohën që prezidentin baroj mandatin në mojnë majnë mos nga boj, ku dolin jetë në lirë, ne i bëmftes që të vinë të, të atashoj dhe i kepartje e janë, të bashkoj, a i bashkoj, pranoj dhe naturisht si uh, pjesa mes për 4 e këti lidershipi që u kryua, uh, u pranoj që nga neti gjithë në mënyrë unënime që a i të adrejton të përshka këtë eksperiencës gjatë në politikët të ti, edhe për shkak të figurës karizmatike dhe e, sepse... Të dashur do, në popull. Po, të dashur në popull. Mendoj që shofë se ka një votim direkt sot në Shqipëri e, për politikanin e, më të kuotuar në popullin, na dushim që kështë bëmirtopi. Qëfar programi politik ka fërë dëja dhe pse pikërisht dhe cilës linjë përket këtë është djatë, dhe majtë, qëndër, sociale djatë, si funksionën si parti? Frumare demokratike... Sepse, po ta bëjtë të pjëtë e nga që e, fusha politika në Shqipëris një fëtë vetën partia demokratike dhe vetën partia socialiste, shumë pak njëhen partit e tjera. Po, partia demokratike konsiderojët ose vetëqyët si një partia djatë, u kryua nga shumë flukset të ndryshme në vitet nëmëtë dhjetë, ku bënim pjesë studentët, ishtë persekutuarit, ishtë pronarët, të cilët kërkonin ndryshimin edhe cë të instituciones politike, pra të lojtë të shtetit, por edhe ndryshimin e bazës, jo vetëm superstrukturës, pra ishtë pronarët e vjetër. Të gjitha këto shtreza u marginalizuan, ose u manipuluan nga një grupë, i vogël uh, agentës të dërguar nga Ramis Alia në kraun e djathë, të cilët i përkravi, janë ata që rinjë me partë bardhë në kohën e të ndryshme në mitin. Kemi parë disa grup... foto kohë fundit, me partë bardhë? Ishin një grupë 7-8 vetash, të cilët bashkëpunuan dhe përshka këtë eksperiencës i gjatë që kishin në këto fusha, arritën në dominuan pjesën tjetër pa eksperiencës që kishin nërë në mënyrë të sinqertë në këtë levizje për të bërë disa ndryshime të mira, por ishin pa eksperiencë dhe nuk ishin ujqër të vjetër si që ishin këta në kryesë Sali Berishën, i cili arriti ta shtinte në dorë mendimin dhe të sigurimin nga mbrapa dhe strukturave të vjetra të komunizmit, partijës punës, arriti ta shtinte në dorë partijën demokratike dhe po të shikosh të gjitha këto shtresa i goditi dhe i punoj bi bazën e programit të Katovicës, të cilin e përthithi Rami Salia një fjalim që kam bajtur në vitin 1990. Fredi, e lëm pak pjesën e Partisë demokratike, sa është pjesë tjetër. Pyrtja ime është që farë ka fërëdëja si risi? Kishtë e lidhje, pra ndaj, fërëdëja, duke parë që partia demokratike që qëhet që e djath, nuk ka diçka të këtilë një qene në vetë sot, është ndëruar në një parti ku majën e shpatës e, e ka një ishtë komunistët për sëritë të partijës punës, me në krye sa dhe një grup tjetër që kanë njërë për arsua rivista dhe përfitimi sot edhe janë bashkuar së bashku, por shumisa për tyre janë, ata që janë moshtë vjetër, janë ose të kapur nga dosit e sigurimit që shëndrojnë pranë saliberishës, ose të kapur për shkak të aferave të ndryshme korruptive, ose për shkak të nepotizmit. Pra, nuk është një partijet djathë, partijet demokratikë. është një partijet autokritare do të suash? Po, Apo... dhe... Dhe pikërish për këta arsye, nga pak këtyre e këtyre shtrezave, e ishtë persekutuarve të cilë të vetë dojgjën me benzin para një viti, dhe partia demokratike së bëndas një lëvizje për të sjaruar pozicionin lidhje me ta, i mashtrovit 8 vjetë në lidhje me dëmshpërblimin, mështrofi pronarët për këthimin e pronave të cilat janë të lira. Pa juve firmetarve, le të themi kështu, ju deshën 22 vjetë që ta kuptonë se partia demokratike nuk është ajo që i e, mishëron të idealet e juve? Ja? Po 22 vjetës... Se edhe vjetë, kjo nuk është shumë morale në kuptimin tim. 22 vjetës duhet e ishur 8 vjetë që i qeverisi partia demokratike dhe 8 vjetë që i qeverisi partia socialise. Dhe në vitin 97, kur u rëzua partia demokratike, krau i djastë dhe pjesa e djastë brenda partijës demokratike, kishin edhe i studentit, dërsa ishte azemi gjallë, kishin pak fuqi dhe ne shpresonim që dora dorës do dopsojsh e fuqia ish komunistve dhe do forsojsh e fuqia e krau të djastë. Edhe un vet jam një nga studentet e djetorit, jam... Pra po të pyes, po, si e, duke, duke ditur shumë mirë që fjelesat, e që nga fillesat, edhe pra ne po të pyes. Dhe, me po, ajo që ne prisni me mira nuk ndodhi, ma dhe ndodhi me keshja, pjesa e komunistëve me në kryet sa liberishën, në arritën, u fuqizuan shumë, morën shumë pushtet ke partia demokratike, me gjitha të e përshka këtë demagogjisë madhe që a i përdori në fund të qeverisis të dy mandatëve të partijës socialiste në vitin 2004-2005, në beri që të mendonim që do të reflekton të dhe do të rritë shë fuqia e, e pjesës së djasë dhe politikat e djasa. Në më zënë, si pas ka që përthu atë e thjesht ju ka gënjërë, për të athën me fjallë thjeshta. Po, mi po, nuk kemi pasur mundësi të organizoashim më përpara dhe dora dorës, kur pamë që në këto 7-8 vjetë partija demokratike, gjithmonë i, i ishte larguar atyre pyksinime filesare të krimit të saj për të përkrau dhe për të ndjekur një politikë të djasë, atëherë ne kryuam frymën e redë demokratike, ku bëm pjesë dhe Bamir Topi, ish, uh, ish presidenti Bamir Topi. Uh, sot, uh, partia demokratike ka shumë ish komunistë në strukturat e sajtë dretu, se po dhe ato të fuqishme të undergroundit, kurse në partin tonë nuk ka asë një ish komunist në, në strukturat... Në si është një vete në zjedhjet që do bëhen Po, dy, dy partit e mëdhaja eh, organizohen një puqë institucional dhe goditën në institucionet e vendit. Tëtë eh, vjetë që, që drejtoj partia socialiste nga viti 97 dhe rejë në vitin 2005, eh, ishim vite që sëndoj dhe rejë diku partia shtetë, por gjithës si u bëj një kushtetut, goqa e mirë në vitet 98, nga sa brigodën, nga politikani sa brigodën dhe Arbeni Mami, e cila ishte një një kushtetut goxha e mirë që kryon të balansat të pushteteve dhe nuk lejon të shteni në dorë të ati princit të Machiavellit, nuk nuk lejon të ofrimin e modelit Machiavellist, por Nuk lejon të e, ofrimin kri... e modelit diktator që është mësuar e po, shumë Shqipëria ta aketë. Po, kryon të premisat për të qenë, për të pasur, për të realizuar vërtet aji ato pikpamjet të Monteske, stati që e kryojë sistemin demokratik në letër, dhe kushtetuta bazoheshe shumë ke parime të Monteske, ke fryma të tje ligjeve, por në vidin 98, në falë 2008, o bënd disa ndryshime kushtetuse, në bas 10 vjetë në bas krimit kushtetutës, ku dy njërës të jetur shumë për pushtetës, si sa Liberisha dhe Edi Rama, bënd ndryshimin e kushtetutës. Në këtë kohë kështë ndodhur gërdeci para pakosh, shpërthimin gërdeci ishë në vrarë 23 veta. Në mars dhe, të 2008. -tës. Po, në, në 15 mars. Dhe Sali Berisha u hoqë si kur po ikte nga pushteti përshka këtë këti skandalit të math dhe filloj të bëshë si në perhe ngordur dhe Edi Rama e besoj këtë gjithë dhe mendoj që shumë shpet pas do më dhe në vitin 2009 a i do fiton të zgjedit përshka këtë këti skandalit të math Dhe Berisha i tha, shfar kërkon i tha, preme e tha, dhe unë jam duke ikur, i tha, vetëm e lërë dhe këti një vit të qeverisë, pra nga marsi 2008-ës deri në zjedet e qeshorit që ishin zjedet normale. Hedi Rama pra novi, por i tha me një kush që të bëjmë ndryshimet kushtetusa për ta këthyrë qeverisin Shqipëri nga një model parti shtetë në një model të princit në një model individ shtetë, ku një person që kanë jo, mazhoran së të tjeshtë, komandon gjithë shka, shëndërimin e Shqipëris nga një republikë parlamentare si që shë projektuar në kushtetutën e parë, ku uh, thelbi dhe burimi pushtetit në basë votime populore në zjedet për gjithme, të t'ishtë e parlamenti. Uh, dhe në parlament uh, do të faleshin 2-3 pushtetet e tjera, si uh, qoftë pushtetit ekzekutiv, i qeverisë, që ofë pushtetit në njësot. Në trotë veti, Edi Rama e hëngri. Po, Edi Rama bëri këto ndryshimet dhe Sali Berisha ja odhi dhe këtë pushtet që e të Edi Rama e mori Sali Berisha këto 4 vjetë, i cili me të vërtet është këthyër në një autokrat shumë të fort, të gjitha qelësat e qeverisis, pra e ka këthyër Shqipërinë në një republikë qeveritare, parlamentet aty së ndijet fare, kryetarja parlamentit është një kukull me tela që komandohet nga, nga kryetari qeveris, i qeverisë. parlant i këndshëm? Po, komandohet nga kryetari i qeverisë dhe kryetari i majoransës, Zotis Ali Berisha. Por, edhe institucioni presidentit. Dhe, dhe institucioni presidentit, kurse ne pikërish këto defekte që shkaktoj këndryshimi kushtetutës, është një nga rësujet kryesore pëse u kryojmë si parti, sepse duham të kryojmë balansa institucionale dhe bëjmë me të vërtet një shtetë demokratikë. Fredi, në Shqipëri. Një pyetje të shkurëtër, nëjësër në qoftë të se dalim 50-50, forca e majtë me forcën e djatë, aktuale që janë, juve si fërë dë, ku do, me kë do asocioheni? s'po koalicianë? koalicion, para unë nuk më shumë, personalisht nuk më ndojë që të dalim 50-50. Një, një, një skenar i supozuar. Në arsiojën kërësore është regullimi i e, harmonisë së pushteteve dhe i pavarësisë të tyre. Dhe gjithë shka dohet në, në e lidhur me këto kushte që ne kërkojmë. Pra, doam të bëjmë një shtetë me të vërtet demokratik përëndimorë. Po pra, po, ku doa e sociali? Po pikrish pra janë të lidhur e këto gjera. Në qovë dikush i pranon kushte dhe dikush tjetër nuk i pranon, do të bashkojmë votat me atë që pranon kushte dhe që kërkon që të rishet nga pozicioni vetë dhe pranon kërkesa tona. Pra të kryojen tre pushtetet e pavarura, të kryojen dhe media si pushteti 4, të jetë e pavarur dhe shkidur. Ti përmendon të kryojeni si pushtet qëndrar? E... Ju të kryojeni si pushtet po, qëndrar tjetër, që të bëni ne, vendosin e gjërave? Ne, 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 ne do të jemi pjesë e mazhoranë së sashme, nuk diskutohet. E, të dyja... Kusht dhe jetë mazhoranë së sashme? Të, të dyja partit e më dhanë nuk e kalojnë do të, 70 mandate, E, ndërsa Berisha është diskredituar këto të të në popullë, Por, edhe në vizja e, e, e Lirmetës nuk është më e moral shme e se sa në vizjet e Berishës. Por, unë në shkrimet dhe mija kam dërnuar shumë një veprim të tilë, sepse në politikë një të pragmatizm, por ka disa limite, disa kufinjë, këto i ka përzyën të gjitha limitet. Partia e Lirmetës ka, ka shkaktuar demet më dha në politikën shqiptare, qoftë përshka këtë korupcionit të tyre të madhë galopantë që të reguan të 4 vjetë qeverizis me partinë në më Nuk duha të hyë analizës po, atyre, po për po thëmë ju ku dojë që në rëndë. Po, e keqëja, një keqëja jo me voglë, se sa votimi sa liberishtë, si cili në mazhoranë, si cili nuk ka për të ndodur këto zgjede, do të ishte e, fitimi i mazhoranës të madhe qeverisë nga Edi Rama, nga Partijës Socialiste dhe nga Koalicioni Majtë. Gjë e cila unë nuk besoj se do të ndodhë, një votim inteligent i populli shqiptar do të ishte naturisht largimi i Berishës, por votat në ngjysmë të Berishës ti marrë FRD-ja, e cila të jetë faktor për të dominuar në qeverisje me pjesën tjetër. Fredi, a mos ju duket vetja se jeni bërë pak si lsi në fillimet e veta, kur nda u forcën votuesët Partisë dëm... socialiste LSI-ja dhe ju vetani po ndani forcën votuesët Partisë Demokratike. E... Po duket si e njëta loj, nga një këndvështrim i ashtëm dhe totalisht i ftot. Po, ndoshta kur e shikon këshu shpet e shpet, ka një gjashmëri, në bazën tonë kryesore të elektoratit, të thash që kemi shtresat e djatha që të shgënyra nga pëdeja. Njëtë si që ka pasur por, dhe lësëria, shtresat një... e majta të shgënyra. Po, por ka dhe një, jo, lësëria në fillim u kryua si partijet skraparit dhe Beratit, të gjithë njerëzit që do e ishte një parti krajnariste, por Ilir Meta diti që në përmjet fuqisë të paras dhe një punët madhe të ti, sepse unë floriri i krabës dhe u akuzua kërë Ministri Lirmeta në atë ko, dhe a i pati një fuqit madhe më vonë financiare, i cili ndezi motorat dhe sot lësin e ka zgjeruar, por lësia përseri nuk është ashe madhe sa shduket, në të gjitha, sepse të gjitha mitingjet i bën me lekë, e vet një shumë e varfrë. Po në faktë, gjitha partit që i bëjnë me tingjet e më dhaja, me lek i bëjnë. Jo, jo, unë jam i pari në qarku në korqës. Unë jam i pari në qarku në korqës. Frymare demokratike absolutisht nuk ka bërë asë një miting me lek. Ne të gjitha i kemi, ne kemi pjesën më të varfrës shqoqërisë shqiptare në përgjithsi, kemi dhe intelektualet. Të djathë dhe të varfër? Po, të djathë dhe të varfër, i varfrë. Në demokratike. Pra, ne mendojmë të rinjallim shpresën në të djasës në Shqipëri dhe të rinjallim shpresën e një politike ndryshe ndryshë në Shqipëri dhe kërkojmë të kryojmë një shtetë demokratik në Shqipëri. Në pikpamin ekonomike kemi tre prioritete, kemi ndryshë nga këtë të tjerat, por që kam filluar përna Cile e këtë të tjerat. E para është turizmi detar, por dhe e malor ka studime të grupeve të ndryshme të investitorve më të fuqishëm të Evropës, por edhe më gjerë, të cilët duan të investojnë në atë perli që kemi në bregdetin shqiptar, i cili është 300 kilometro, 315 ose 320 kilometro vijë gjatësi, që për një popull 6 milion, 7 milion sa e minë e shqiptarët, është me dhe vërtet një gjëvajri masë i pachmorë, që në qofë se ne do të do të përthithnim të investor strategjik cilë të janë vetë interesuar edhe për të sil klientët në përmjet promocioneve të tyre të, të forta që kanë me revistat e ndryshme prestigjose për turizmin. Po, vazhdimisht e, flitet, jo po, po, si e një revistat e ndryshme, nëzirën Shqipërinë si sekretin e fundit për të zhvulluar. Shqipërinë mund të siguroj dherin 100 miliard dolar të hyra vetëm nga turizmi. 100 miliard dolar. A i që e dijonë mund t'i duke të pabesushme, por unë jam ekonomist dhe kam jam marrë shumë me këtë punë dhe kjo du ishte një fitim jashtë zakonisht i masë për shqiptarët. Uh, një kosisht uh, zhvillimi i turizmit tilës cilin e kam bajtur për në kësa liberisha për shkakt korupcionit, ata nuk i njojnë mitë marjen dhe nuk pranojnë të japin mitë në dorë për të marrë lejtë të ndryshme, sepse dhjetë që via bregdetare është në pronsit të shtetit ka vetëm dy studime që dy unë që i kam parë vetë i kam studuar, janë vetëm studimet që ber, janë berë, dhe janë njëra 60 milion dolar, njëra 50 milion dolar për, për një pjesë të bregdetit shqiptar. Pjesën e jugët uh, apo pjesën e... Po, pjesën e jugët deri dhe, në divjak. Ok. Uh, dhe kjo do të silte një zhvillim intensiv të bujësis me produkte bio, përshkak se turistët e pasur që do të vinin të frekuentonin në këto resorte, do të preferonin të usheshin me ushime bio dhe e, bujësia shqiptare mund të avafroj ja këtë mundësi e, pra e, Kosova mund zhvillon të shumë bujësin përshka këtë të rrugës ashi që janë shkurtuar distancat malrat mund të vinim për një orë për dy orë në bregdetin shqiptar ose për tre orë e, Po, po, kemi pra, njësa politika fiskale që nuk e favorizojnë shumë të pjesë. Po, këto të gjitha pasaj duheshin reguluar të dyja shtetet, duhet i reguluar në këto probleme. Pika e parë, turizmi. Pika e Po, rrit? turizmi dhe bujësia. Sa që dhe për bujësin që janë të lidur të dyja. Pika e tretë është ajo që e përmenda apo shkara zi për para, që zhvillimi arsimit, sidomos arsimit profesional, që në shkollë të mesme dhe në shkollë të lartë, pra në zjere a e një brezi të masë në numër të inxinjerve dhe... Teknikësh, po me ndonë, po no, teknikësh, të cilët in... të jenë taftë për të kryer punra e, të përshtatshme për nivelin e tyre të arsimimit dhe për pozicionin që do të kenë në fabrikat ndryshme të cilat tuaj të janë të interesuar të investojnë në Shqipëri për të gjetur kraun në lirë të punës. Kur thua të huaj janë të interesuar, ku e ke vënre që janë të interesuar? Po, sepse unë un këtu un po jetoj 4... dhe nuk po shohë në un... interesin të madhë. Po s'ka, sepse e din që në Kosovë nuk ka njërës profesionist një, një numër të madhë që ata bin të vinë të bëjnë një fabrikë Volkswagen këtu pëshëmë nuk din të punojnë, ajo nuk do sjellë si punëtor gjerman këtu. Sa arsye pse do vita ta të, të fabrikës se krau i punës do të trer më pak se në Gjermani. Po ta hapim në Kinë më. Po ta hapim, po ka probleme të tjera Kina sepse ka kosto pas transporti ose jo, ka arsye politike që Evropa Perëndimore nuk do të investojë në Kinë, mund të marr. Në Indi nuk ka rëndësi në vende të tjera. Mirë, po një nga këto është dhe Shqipëria, se të parafërta janë po të logaritës edhe kostot e transporti dhe kostot e tjera, distanzat e mëdhaja nga tregu, ande në tregun në këte për të mbulluar... A tregu keni në juve do. në plan programin të uaj politika për të sisor investimet e uaja? Po, pa dyshim, këto që po flasim janë pikërisht ishtë ngritur... Në më dhëmë përveç dhe... pjesës arsimit teknik? E, është dhe energjitika, okay. turizmi, e, ne shpresojmë që të ketë investimet mëdha pra në arsim, në bëqësi, dhe në turizm. Bujqësia është e lidur me turizmi, si që thash, pra është turizmi i pari, por edhe në energjitik ka interesimet të mëdhaja për të investuar në energjitik në Shqipëri. Shqipëria duhet të rritë kapacitetet e saj në energjitik. Po ne dhe dërë tani krenohemi me energjin të në bio. Ne duhet të kriojmë do shtë edhe një rritë me Kosovën, përshka se Kosova ka mundësin përmjet linjitit të investojnë në prodimin e energjisë së teceve. Shqipëria ka mundësi të rritë potencialin e saj hidrik, pra prodimin e energjisë në përmjet lumejnëve. është bërë një diçka një punë, jo e keshe nga qeveria që ka qenë këto kohë, por nuk është bërë maksimumi përshka të korupcionit. 4 vjetë të para. Qëfar pune e, e mirë është bërë, kur gjysma e hidrocentraleve janë shqitur, ose dhe me koncesion? Po, edhe shqitja e hidrocentraleve, jo gjithmonë është e gabuar. Po, po, varet për shërë vlereshet? Rjeti kryesor energetik në Shqipëri, që është kaskada e drinit sot, është në pronsi të shtetit, dhe po ato, ato, të ato, të ato nuk do shqitim, janë shqitur disa hidrocentrale të vogla, të cilat ta shi kurumi blevi tre hidrocentrale të vogla në Lumin Mat, e, dy për e tyre kishin një fitim e, vjetor, kurse një hidrocentral tjetër nuk ka pasur fitim, e, ka pasur nevoj për investimet të mëdhajat, cilat i kanë marë përsi për, si për i, e, investori privat. Mendoj që nuk kanë qënë të gabuara shqitit dhe privatizimet e këtyre hidrocentraleve, dhe vlera ka qenë jo e keqen, në bisedat që kam bërru në specialistës, se nuk jam specialist i kësaj fushë, por mendoj që e një relativisht të evi. Fredi, ju si parti, e një përshqitjën e pronus publike? Përdhënjën në tek investitori privat? Po, po pa të shqime, djasa gjithmonë ka tendencë që të, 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 të ketë sa më shumë privatizime. Dhe kjo do të të, të djasë, pra që të kesh besim ke investimet e sektorit privat, dhe në përmjet konkurencës dhe diversifikimit të tregut, pra mos lenin monopol të tregut në dorë të një ose dy ose tre operatorve, të cilët, pra, jo ligopol, po as monopol, por të jetë një treg i lirë me shumë operatorë, Kërë është si një mitohë që... Mirë, në kushtet e Shqipëris. Ullë ull, ull shmimin e, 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 e malit ose të Shqipëris. Ku gjithë kushe një gjithë kënd. Dhe, si që shpjegove dhe vetë pak më parë, dhe më thënë që është kryuar institucioni i princit, ose i partisë shtetë, a egzistan mundësia që këtë regu jetë aqë i hapur dhe aqë i drejtë, le të themi, Sëpse në Shqiptarë jemi, ne njojmë vetëm kushimi, nuk ka nevojt anë i të fillojmë pralisin me, me idera? Uh, unë më ndoj që gjatë të këtyre viteve që ka qeverisur Partia Demokratike në drejt në drejtim të disa tregjeve është është diversifikuar tregu për shkak të tregut të telefonit celular në fillim nga që monopoli nga MCE, një kompani greke, përsa yri dhe Vodafone që ishë një kompani greke. Po, po, gjithë i kemi dëgjuar të që të i kanë marë mishë të berishës, se le të themi. Po, mirë, dëkord, por ma janë 5 operatorë në trek. 5 operatorë, po, qmimi, kur tre po, janë mishë të berishës, ata më vesh për shmimet, në fundë fundë të kryo një farë monopunë. Janë edhe dy kompani të tjera, pra, greke, këshu që e, është një turke, është të të një shqiptare, nuk besoj që turke ë në ka futur. Nuk kam asë gjë kundra kompanive celulare, po po flasë jo, jo, për pjesën e hidrocentraleve dhe të tjera. E kam fjallin që disa gjera që janë të vërteta, janë të vërteta, ndoshta mund të kish vend këtu edhe për më mirë. Minierat, për shumëll, ku të janë dhe minierat minirat e Shqipëris? Kjo duhet, duhet studuar me kujdes, sepse janë bërbe primes shumë afjozës, si do mos të 4 vjetë nga Ministria që është qeverisur nga lësi. Po pra, se ti më merë shëmbullin e AMC në të telefonisë mobile, që në fund fundit është një shëmbull suksesi. Më merë pak shëmbullit e jo sukses shëmë. Ka nevoj për politika të tjera në lidhje me shfrydzimin e pasurive komptare. Kromi shqiptar e, po grabitet, por një kosisht duhem parë me kujdes e, edhe kontratat që janë bërë në lidhje me shfryzimin e naftës nga kompani të tjera përëndimore në Shqipëri, është një fitimi vogël nga një sasi shumë e madhe nafte në fakt që delë nga nëntoka në shqiptare. Si, si pas atyre që unë di, vetëm nga i vendburim që është zbuluar të shiko të fundit nga një kompani kanadeze në Shqipëri, në zonë në Balqit, ka naftë vetëm nga të pus, më shumë se sa ka gjithë Evropa përëndimore e marë së bashku. Shqipëria është shumë e pasur me naftë në raport me teritorin e sajtë të vogël dhe përfitimet nga nga të ardhura dhe nga tatimet që ju duhet vën këtyre kompanive janë në të vërtet shumë të vogla dhe duhet nga qeveria që do të vi duhet të rishikojnë me kujtes pavarësi se ato kompani që janë njërë këtu janë kompani të lidhura fort me qeveritë të tyre në perëndim dhe janë shumë të fuqishme dhe në përmjet ambasadave mund të këndikim ndikim dhe në përmjet paras Në, në, po të gjitha së bashku janë, por të gjitha këto nga qeveria e arshme duhet të rishikojnë me qëllim që... Por që... në qëfëse juve se si forë politike në tregë që jeni e shih, njëse qeveria e arshme do bëjë marveshje e le lethemi o shumë të pastra, a do e ngrinizërin? Apo do bëjë një palë duke heshtur, ndoshta? Uh, unë mendoj që uh, është kaktu moral i ndryshues që ne kemi sjell, do të ketë disa ndryshime në, domethënë, në lidhje me politikën që do të do të ndjekë FRD-n, që do të ndjekë FRD-ja në, në raport me majorancën e ashme. ëë ne nuk kemi ardhur në qeverisje për interesa egoiste personale, por kemi ardhur pikërisht për shkak të këtyre principeve që unë i përshkova. ëë në çdo hap mbështetja ndaj qeverisë do të jetë pa, pa dyshim që do të ketë probleme të ndryshme gabimet të ndryshme edhe fajet të ndryshme, por këto naturisht ne do përpichemi të minimizojmë dhe kur shikojmë, qofse do shikojmë që keqja do jetë shumë e madhe dhe goditja interesave të përgjithme të shtetit shqiptar dhe të popullit shqiptar do t'jenë të renda nga qeveria që do t'jetë, ne naturisht do të edhim apa tona gjithmon një interes të mbrojtis interesave shtetërore dhe një interes të mbrojtis interesave qytetare. Ajo që në ndryshon nga politika e vjetër është pikërisht makutëria dhe pangopsia e madhe që kanë të reguar qeverit në këto 23 vjetë qoftë majta qoftë djasa në Shqipëri duke len në interesat e qytetari dhe interesat komptare dhe interesat shtetërore në basa tyre interesave personale. Në qoftë se do shikojmë që do ketë defektet e renda, naturisht që vota nuk do jetë në bështetje, nuk do vazhdoj të jetë në bështetje të majoransës, por do jetë në mbështetje të rëzimit të këtyre majorancave dhe dërgimit të vendit drejt zjedheve të tjera të parakoshme për të kryuar një mazhorancë më... Sa forë sa besoni që do keni në parlamentin e arshëm? Sa vota po do keni në parlamentin theeni, arshëm. Që, e arshëm? Po nuk mund të themi, vetëm ditë të themi që... Pra e ja? Media e cila është në dorë të dy partive të më dha, të njerit kraut se të kraut tjetër, ja në nuk pasoh. parashit, janë Kosovë, naturisht në Shqipëri e kam pjanë, e paraqit, nuk e paraqit drejt situatën që eksiston në popull. Mjafton të ju them një fakt që në vitin 2005, kur Bamir Topi shkoj një nga mini bashkitë të Tiranës për të konkuruar për deputet me emrin e vetë, sepse ka qënë sistem majoritar, atë zonë gjithmonë e kështë e fituar e majta. Lajgjë nëmër 5 kër... në Tiranë? Po, lajgjë nëmër 5. Aty rezultatit më të mire kështë arritur Spartak Njela në zjedhet bashkjake. Edhe ato me vota të rastësishme? Po, nuk po i këshu në olësi, por kështë e vajtur e të 5.000 vota do në zjedhet, do më rezultatit më të mire për deja, kurse kur konkuroj Bamir Topi aty, ka marrë 10.500 vota, të cilat, kurse partia ka marrë 4.800. Ajo zonë ka qenë shumë e qëdishme, sepse pushtetin lokalja ka dhe në gjithmonë partijës socialiste dhe pushtetin qëndrojës gjithmonë demokratikës. Po, gjithmonë... Në varsit e emrave që kanë qëndë të përcaktuar. Po, uar. pra, Bamir Topi aty ka marrë 10.500 vota, kur partia demokratike mori 4.800 si parti. Se votuash edhe për kandidatin dhe për partin. Dhe një pjesë e madhe që kishin votuar për partin socialiste, që ishte rreth 9.000 ca vota, një pjesë e madhe për kandidatin që në votuar për Bamir Topi. Për Bamir Kjo të regon që e, Bamir Topi ka një reputacion shumë të masë në Tiran. Për ne dhe ju e keni fëtuar në partit Po, pa tjetër, dhe unë mendoj që ne, Tiran e njërë dohet surpriz, ne do marim, jo aqë sa thuet një mandat ose dy mandate në Tiran, por do marim shumë të tepër, do marim ndoshta dy mandate në durës, një mandat në Elbasan. Edhe Gazmend Oketa është një person ba, që do. Unë jam në Korçë, dhe... jam një nga kandidatët që edhe në Korçë ka shumë mundësi që të fitohet një mandat nga Frymë Demokratike. Njëkohësisht Frymë Demokratike mund të fitojë një mandat në Shkodër, një në Fier, një në Vlorë dhe një në Dibër. Pra do jemi gojëpërcaktus dhe mendoj që asnjëra nga dy krahë nga dy blloqet e mëdha, të cilat e kanë bërë kodin për përfitim të dy partive të veta, akoma në Shqipëri vazhdojnë votohet më keqë se në Burundi ose në Mozambik, ku votimi ka bet me elektronik dhe rezultati është i pak kontesushëm dhe shpalet disa orë në basim bëllën kutit e votimit, ju e dini që në Shqipëri edhe testi do i gabur? Po, ka 23 vjetë që nuk, do dhe nuk eksiston demokracia. Ato dy baza mbi cilat fillojnë ndryshoj sistemi me dy parullat, lirit demokraci, dhe duham Shqipërinë, si gjithë e Europa, kanë dështuar sepse në Evropë nuk mund të ishë pa demokraci dhe demokracia nuk funksionon kur populli voton numërimi në bëhet nga komisioner politik të dy partive kryesore të cilat manipulojnë rezultatën e votimit. Që në fund të vendosin se kur shka. Dhe pikërish kjo është dhe një nga arsyet që kur thashë për ndryshimet institucionale që në esinojmë, një nga ndryshimet kryesore është ndryshimi i kodit zjedhor. Ne synojmë me programin ton që presidentit të zgjithet nga populli, të ketë kompetenza më të mëdha dhe duke qenë... Të bëni sistemin demokratik në Amerikë? Pra fërsishtë? Jo, e, do jetë me kryeministrë, a fërsishtë si që është në Fransë, për shambu, ku presidentit zgjithet nga populli dhe kryeministri... Po nga populli, nga partia. Jo, është, është, është më vete, del nga parlamenti. E, dhe... Një presidenti tili fort do të qëndron të mbi palet, nuk do lejon të pushtetet të përzjeqin, nuk do kishtë asnjë lojt dëtyrimin dhe krerëve të mazhoransave, sepse votën do të amerte popullora. Një, një kohësisht, ne kërkojmë ndryshimin e kodis vjedhor, kufizimin e numërit mandateve, sepse Shqipëria nuk mund të mbaj 120 deputet, por kënë numër mund të jetë mi voglë, pra të që të ulen shpenzimet në parlament, për parlamentin, për kuvendin, tjetë rreth 100 veta, njerëzit i njojnë kandidatët, mos jetë me listat të mbyllura partijake, ku kretari partijës të ketë në dorë të gjithë kandidatët. Ka që kandidatë. një muaj e gjysëm që është hapër fushatat, anë një më gjithë populli jo, ka just. një orë kandidatët, kësa radhet pak tënë. Po i nje, po nuk majnë përgjëtësi kandidatët se nuk i kanë zonat e ndara. I njojnë për shumë, u cilët janë në përqarë që për shumë, partia demokratike të zëmë, në korë që mund të marë 4 ose 5 mandate, po nuk i kanë zonat e ndara. Po nejse, e janë për korë që, dhe, të dhe askush nuk vetë të jatë logari, dhe, dhe askush nuk takon njerëzit, për të biseduar me ta për problemet që mund të kenë si komunitet ose si, si zonë. Po, po, 4-5 njëfen që se si. Kur, kur, kur është me majoritar, ka, kur ka qenë më për para... Që gjithë e ka ditur zonën e vetë. Demokratit kanë ke vendi vetë dhe gjithë do të premte, ka pasë në detyrim që kanë detakim me popullin, që bisedon dhe me ta për problemet e ndryshme dhe për piqës e t'indimon të me sa kishtë e mundësi duke përquar vullnetin popullor Direkt në parlament për të ndryshuar ligjet. Fredi, unë të falenderoj shumë që ishe me ne në emisionin parodhëve. Parodhëve, jo, f'tesën. ftesën e ke prej sot që mas i vitit të vishat në tregosh rezultatet e fërëdës në parlament, edhe sigurisht pa harruar edhe pjesën e panajirit të librit, me qënëse ajo është dëshuria joteve po, <laughs> të andë. Po, po, duqim, dohet panajirit 16 dhe të tjetër, këtu dohem po duqim? Kaj si që të patëm. Të nderuar të leshikues, unë një lë lëta kemë si gjdo të martë në ora 22 këtu në valet e radio televizionit të Kosovës, si në toksore edhe në satelit dhe rritrasmetimi në mëzdit ditën e mërkur. Bashkë mirë pashmë në emisionet të tjera.